Atë mirë mëngjesi, telefonata. Mirë mëngjesi. Kush më thret? Deshta një i Prishtina i Matiqanit të shkrujta në Viber, Arben është një farë çudie, të rinjtë në reqime nuk e ndrojnë që Boakin një vjetë është. Arsyeja nuk e di për çka. Edhe një, çfarë nuk ka aty? Nuk ka ndriçim. Dritat nuk vinë mi ndrue. Unë s'po e kuptoj çfarë komune është kjo, çfarë E fola, e fola, e fola para pak minutash me drejtorin e di, e kam edhe këtë zonën e juaj në listë, ka shumë ankesa për mungesë të ndriçimit, e fola pak më herët me drejtorin, nuk po arrin dot të kontraktojnë një kompani për mirëmbajtjen e ndriçimit. Kam Po ajo probleme. nuk është e vërtet, Arben, se prej udhkryqit aty ku nalet qendra 3A-ja, e poshtë krejt ndriçimi është ndrue. Nuk është e vërtet që s'kan. Kur është ndruar ky ndryshim? Po, s'ka një muj, një muj nuk ka. Që një muaj po thua është ndryshu, Po, është ndërhyrë në ndonjë zonë? Edhe plus shtyllat e reja të metalta i kanë vnue. Ato drunet janë konë, ato i kanë ndrue, i kanë vnu ndriçimin e metalt. Ato shtyllat e metalta që janë. Mirë, do ta.